Me shtë emisionit në nëzarë, jemi me rubrikën 7, si zakonisht rubrika 7 rezervan emrat të cilet lëngjur në profesionet dhe në punët e tyre. Janë shumë dashur për publiku, në sonë të kanë knasin që të ftuar e kam Gjuli Nurën, protagoniste, një emër që gjithmonë lakohet në media, në portale, për punën dhe aktivitetet e saj. Gjuli, mirë se erdhe. Përshëndetje, Arber. Mirë se ju gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Knaci, po doko shumë bukur, edhe po du me nis bisedën për udhimet e fundit që ki pas, realisht. Ki pas një trip, të kemi për cilë, që aso kemi pas mundësi për mes rrjeteve sociale. Edhe që shke kjo eksperiencë? Ku tove? Kesh një katër javë, pardia erdha, drejt për New Yorkit, në Kosovë, në Prishtinë, nëse unë ola dhe pak në Vjenë, e erdha të ty. Faleminderit shumë. Një udhim katër javësh në Amerikë, unë 140 shtete i ku mullëtu dheri me tani. 140 shtete? Unë kanë metë 139, mos në genjej. Unë kanë metë edhe një 40 diqka shtete me shëtit edhe me po. Unë mendoj që njëri kur ullëton, shef, rritesh si përshon, merë informata ndryshme, shef kultura ndryshme, gjuhë ndryshme, jetesa ndryshme, dhe kështu pjeket njëri ju edhe unë thjesht du informacion sa ma shumë me tit. Ka lindi kjo pasion, Gjuli? Për mullëtu, për me shpjeru? Se e vogël, do të në qërë dhe në mësojnë që këtu shtete janë, këtu shtete do të më shku, më shiku, që ka shdo shtetë është ndryshën nga ti tjera ose kultura. Kështu që kesh New York, Chicago, Vegas, Miami, Las Vegas, në Peru, Machu Picchu, sepse këtu... Peruja e interesantë, si. Sepse unë gjithmonë e kam listë që kam qene vogël, klasën e pore, e kam bërë një listë, një liber që akuma e kam, që shtetet që kam i shku, mi shiku edhe Seven Wonders of the World, 7 qudirat e botës. Gjosht i kum kry, 7 unë kam metë, thashtë dhe 7 në të bëjë se kum pot para 4 viti me bo, po ke pandemija, tani, hina Big Brother, smujt, amo, e i thash vetit, thash kam nevoj një pushim me marrë për televizionit se ke pak e vrollë shme kjo. Këthimi jem ka që i vrollë shume dhe thjesht 4 javë ika dhe Machu Picchu ke diqka që ja rekomandoj shdo njëriu që e adhuron historinë, adhuron njërzimin si është kriju, që ka kam bërë, të kam bërë, që farë ingjenjeria kam potë para 5.000 viti, ja vlerë me shku unë për viti unë, jam akuma e hutuar me informacionin që ku morë për atë histori që kesh e poshë. Dy orë ju, për dy ditë, kena bo me ecë, diri të ajveni mbaj e bjeshke, që s'përshkoj që nësë makinët, asë autobusët, asë kogja. 139 shtetet vizitume, cilin betët me i shtetje që t'kallon për shtypje mas shumë ti në gjithë këto eksperienca që ki pasë? Që e runën kujtesa, dhe në dhe ishe këty prap me vizitu? Mun për qenë shumë historia. Historin gjithë mune këm dosht, gjithë mune këm po dheqen, pe që më konë qërë dhe derin të universitetit, dhe të të gjdo veqët i këm potë për historie dhe për kimi, matematik, fizik, biologi, sepse dihet që në edhe në mjekësi më konë. Po historia është diçka që mu e adhuroj dhe e pëlqej, sepse gjithmonë nësa historia harrohet për sëritet. Dhe unë nuk du thjesht kur mu harru as historia e vendit tem, që jam shumë krenore që jam shqiptare e Kosovës, e posa qëri që jam priardhe në kam për Drenice, që kur harroj me përmendë, sepse për mua shumë një krenari e madhe që ka ndodhë gjatë luftës në Kosovë dhe këtë periudhë shumë 100 vjeqare, të tjere, të tjere. Por shtetit ma shumë që më ka lëmë për shtype, ka shumë shtete. Po shtetit që kanë shumë shumë... Një, për kulturën, për mënyrën e të shuar, për ushimet, për... Unë për ushime nuk jam fort e dhone. Unë vetë kam që me gatu traditat tona, po jo që jam shumë shumë e dhone mas kuzhinës. Meksikonia është shumë e mirë, unë pëlqen. Vietnamezi ja unë pëlqen. Vietnami unë knoqë shumë. Njaponi unë knoqë shumë. Aziatiket nuk i kam shumë shumë për shefi për historinë, po unë pëlqen për shumë këto... Më i me thonë, për shumë Asarja, unë ka pëlqy shumë, Zelonda Ari, unë ka pëlqy për pomjen, Skandinavia më njifet për pastërtinë dhe për mollet që i ko. Pak depresiv, se ku vim kohës në Suedi, Zisar, Norvegji. Sa është depresiv, vore të me kanë të rishë dhe vore të qyshe e bëjsh jetën tone. Se të ke fundi njerëzit e huj, kur vim Prishtinë, dojnë këtus paska kodgjo, paska vish beton. Po njerëzit e bojnë venin e bukur. E kështu që unë mendoj që ashtu. Po ko shumë vene, ko edhe 40 shtete, kur t'i kry kejt shtete, të regoj tani. Tani ma e për kimo rrujtjen e shëndetit, kujdesin mendor, që është një fenomen që ndoshta të ana nuk, halon nuk jemi njoftu mirë me ta. Më dhënë ne shëndetin e kryesisht e orientojme qenë mirë me shëndet fizikisht, mësë me pas në ajë smundje. Që është faktikisht e treta, pasfar e shëndetit mendor, emocional, fizik. E na harruna na qitëm fizikun të pare, vishtu në shno është mirë jam. Me konë shno është me dhim dikon. Po, na shpesherë unë shpesherë pleçt kërin dhe gjoj, ha, qështë ja je mirë, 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 ka dorë zotë i mirë.
Jo, unë gjithmonë i pyes njerëz çu shihen me shëndetin mendor. Gjëja po që pyes njerëz është çu shihen me shëndetin. Tre këshilla që ju kshej jap trive që po na ndjekin kryesisht. Ka shumë këshilla, po këshilla e parë unë kisha thënë që gjeje dashninë ndaj vetes. Okej. Okay. Se çato fillon shëndetin mendor. Gjeje vlerën tek vetja, edhe gjeje çat pëlqen jetën tonë. Okej. Okay. Dhe unë shpesh herë posaçërisht na shqiptar që jena ndiku nga njëri tjetër, se kena një kultur t'ilë dhe jena akoma si kultur ju e zhvillune atë shumë. Mendoj që këto që ka mendojnë tjetëri për tjetërin, unë për veti do të thotë... A jemi shumë të preokupun për qëtë pjesën? Unë mendoj që akoma tekni, po? Do të thotë unë nuk mendoj fare që a mendoj njerëzit për mu. Po unë pëlqejve, po ju pëlqej kështu mi, po si unë pëlqeja... Unë se kam problem, unë e pëlqej veten, e du veten. Absolutisht. Edhe shoqëria jam, njerëzit që kam përreth, jam shumë me fat që unë duin qysh jam. Normal njeriu gjithmonë duhet më përmirësu. Ko gabime, çdo njeri s'ka pa gabime. Po duhet me ditë me kuptu vlerën e jote, duhet me ditë me investu në veten, shëndetin mendor, shëndetin emocional, fizik. Për këtë edhe merrna unë kurset që i kam online, i kam për shëndetin mental mbi të gjitha. Kam plot gra se vetëm me gra punoj. Kam plot gra që për shembull thonë jam depresion, sa kum lind, nuk po më pëlqen jeta, s'po du me po. Çfarë janë simptomat e para depresionit? Kur fillon njëri me kuptu, ndoshta ne kalojmë nëpër depresion e te kalojmë ato pa e kuptuar. Shkoll, shtaz, depresioni e ka niveli ndryshëm shëndetit mendore dhe depresionit, po depresionit ku gjatë fillë që hinë, është zakonisht kur njeriu pëlqen, nuk e pëlqen, po rrin vetë dhe ju duket sikur që këtë njerëzit i kanë faj, që nuk është mjafti mirë, që nuk ka vlerë, që ato ja fillon me kuptu që është ka degradon ajo që ka, është ka ndodhë me to. Po do të me po, nëse nuk e ki një njëri, një shok, një shoqe, një familjar, që mund është me folë me to, do të definitivisht me folë me një njëri që ka kry shkollë dhe që është që ti lamin. Kompetent për këtë punë. Sepse, na po këshofëm që do ditë vetë vrasje, edhe unë këmë tërgu për rasin tam shpesh herë, edhe në Big Brother që u botem shumë e famshme që unë vetë ku mendu 2010-ën, kur unë ka ndonë një fatkeci, se që me bo, se me ndojshat që pja marrë fëtyrën këtë familjes, unë kam qenë viktima, të na viktimat i ofendojna, do të të akuma sot, kur diçka ndonë një shantazë, dhe diçka, akuma viktimës i të shkojnë e tona, qysh, fajtësohet, kur fajtësimi bëhet për ajtina, kusht ka shantazu, dhe na jena akuma si shoqëri shumë e pa zhvillune për shumë lami, dhe musum vjen keq me full për ato drejta që çdo njeri do të mi pot, pa marë parasysh farë gjinie je, ti meriton me koni lumtur me ato që ti donë, pa i bo keq njerëzve tjerë, normal, në këto aspekte po mendoj. Kjo është Gjuli Nura, e pjesë rubrika 7, i ka 7 pytje Gjuli, janë më shumë se 7, janë 10, kështu që 7 dutë, nuk e kalojmë, si vetë në rastë specifike, mujme dhote e kalojmë. Na, ti e dinë zakonisht orber, se na kina shumë për me folë, kështu që 7 nga doli neve, po hajtë pja fillojna. Pytja parë Gjuli Nura, janë pytjet përgjithshme, profesionale. Hajde, a po, vetë e lexon, vetë e bën pyetje. Aha, okay, okay, shkojna. Publik i dashur, pyetja e parë për Gjuliana Nurën është: a keni thënë ndonjëherë një gënjeshtër për të cilin jeni penduar? A ke bërë një gënjeshtër ndoshta që zakonisht gënjeshtrat jo mi bëu dëm dikujt, por një gënjeshtër? Ato thirrën gënjeshtrat e bardha dhe gënjeshtrat e zeza që janë me dëmshme. Unë mendoj që s'ka njërin këtë botë që nuk ka gënjur ndonjëherë ose ka herë. Qysh, cila është korrekt fjala shqip? Unë mendoj që gënjeshtra që jom pendu, nuk mund të them që jom pendu, po ka herë e kam vrejt që kur i thush dikujt diçka, gënjeshtrat bardh po them, o shumë dëm për veti që do të me kujtu se ke gënju diçka dhe mundesh me harru, se kur dhe harru, kur dhe nuk e qisha me rajtë, se din që është dhe vërtet, po për që ta diqyus ka herë kur e mendoj që kur thu diçka... A gënjen për të tartë kesh tjetërin mësë, adem ndoshtë? Jo, unë faktikisht jam shumë njëri drejtë, përde, tje din fërtmi, se me ty kina pot vëlla faqimet vogla, publik i dasho në Arbrin, jo të regoj pak, unë e Orbin shumë e kompilqy dikur, se i nakon shoshni 2010-ën, 2008-ën e deri 2018-ën, po e kumë respektu atëherë kur unë mendoj se ka bëtë gjërat mira, atëherë kur ke qenë ti në Shqipëri që ke fitu Big Brotherin, edhe unë mendoj që është krenari për neve që një shqiptar i Kosovës ka fitu, sepse ne e dim që në Shqipëri nuk na japet shumë hapësira neve sa shqiptar. A bojnë hile, Brezhur? Na bojnë shumë hile atë, jashtë. A të bojnë hile në dansin vitë sa? Unë mendoj që po, njerëz që në konë për rrëth neve e dim që ka ndonë. Kushe ka meritu me fitu? Enji. Mas me e Enji ka qenë. Mas te e Enji. Edhe Enji fitoj. Bukur. Kështu që gënjeshtrat e bardha është okej, mos mi lëndu njerëz, vetëm moni mend çha. Gënjeshtrat tani harro. Se tani nuk kisha kallzon bosh mor. Pyetja e dytë, Gjule. Cila aktore do të luante në një film për jetën tënde? Wow. Kimë përzgjedh? Një aktore që ty të pëlqen.
Abdomenajter në po dhe shqiptare. Nuk njof shumë aktore shqiptare, kurse tuja, Sofia Vergares. Ajo është si Gjulli, e shpejt, e shkall, e shumë është. Edhe jena të dyja cilë atinë duke. Që shkëllon të emrin e filmet, që si shdashme të përshkru? Me përshkru, me... Kështjela që kur su thy? Kështjela që nuk rënohet kur. Kur. E bukur. Sepse shumë kanë gjuhë gurë në dajme, edhe me qatë gurë e ku maru një kështjel që sot Gjulli është e pathyshme. Fantastike. Pytja tret. Mu pëlqejm përgjigjet që janë sakta dhe shkurta, unë vdes për to. Gjithë unë konë është sakte, thjesht, shpejt, s'kam që fort me lulu, se lulu edhe fund përgjistoj. Elaborimet në Shqipni i bojnë shumë, për mu sëmlojnë shumë për shtypje. Pytja tre, Gjulli Nura. Pytja tre, shkon, cila është durata me e mirë që ju është bërë dhe nga kush? Durata me e mirë në jetën tam që ku morë është, është nështë ta që dëqme kjo përgjigje jamja për juve, po se pret ne diçka tjetër, po mendoj që durata me e mirë që unë ku marë është bobi që në ka që, ose prindri që në kanë që në filant, edhe filanta më ka jep një bost që ndetit me ndorët fizik, emocional, shumë të mirë për një jetë që unë e ku më ndërtu masa nej. Kjo është durata me modhe që ku marë. Kanë ndiku shumë mirë formimin të. Shumë, shumë. Pytja me fat njerëzi që rritin aninaj. Në Skandinavi, po? Po. Po, pa tjetër. Qka thot pytja 4, Gjulli? Për qëfar ndihesh me shumë mirë njës në jetën të ndë? Qka është diçka? Unë kam shumë që jam mirë njës në jetën të ndë. Edhe një që gjithmonë kërë e këtë në krytë mëra, pa thu, mës me paskonë që kjo nuk shakonë. Unë, nëse flasëm për gjithësi, kam diçka përgjigje tjetër, për nëse flasëm për mu si Gjulli, që Zoti unë ka falë një person që nuk nolë në korë. Që ka do që ndodhë një jetën vazhdoj. Dhe nësa herë që jë mërëcu në tokë, në ashtaj një sekundë ku me që atë moment, po prapë agonis me esë, prapë agonis me vrapu, prapë agonis, nëse s'ku mujtë me vrapu me esë, në më shku zhakë dhe i sa të ku me që atë. A i besan fjallës, gjithë shka që nuk të vranë të bënë matë fortë? Gjithë. Ajo është gjëja më, fjallia ma e menë që kush e ka thonë këtë gjë, ajo që nuk të vranë, vishë bënë matë fortë. Edhe kemi plot njerëz, vetëm shikoj e historinë e shqiptarëve, sa njerëz kena që ju kanë bo pa drejtë, edhe sot janë njerëz që unë i adoroj, i shikoj, I raised my hat for them, sepse nuk ka gjë ma me vlirë. Pytja e 5, Gjulli Nura, ku po shpejt po shkoj minutat me Gjullin? Cila është gjëja me qesharake që ju kanë ndodhur kohët e fundit? Që të nga shtina e sen me kesh, me sen fani që kanë ndodhë. Me situatë. Isha në Chicago, qëtash, se kam shumë, po qëtash që po më kujtojt për qëtë moment, isha në Chicago një shoqe jem, Besarta, ka qenë klientë e jem, pasta jena po shumë shoqe, dhe më ftoj në Chicago, dy ditë kem ina knaqë, edhe ajo zakonisht nuk vesh shtikla, toke. Edhe unë me toke do të vrapoj. Edhe tu jetë se në dytë natës në një restoran të shku në një muzikë, ku e këshin rezervu ato që me kunatat e me mutrat e veta. Ka shqiptar shumë Chicago, po, edhe shumë kanë prit mirë, kështu që falënderit Chicago, New York, falënderit shumë për mikëpritjen, ju më di vërtet te për mirë. Edhe tu ec, edhe ishin kon se na në Kosovë na mësu me gunga gunga rrugët. Ajo, që shkja mu ecën të unë ofer, vesh kur përshoj se pësar tash shumë e gjatë, tash me e gjatë tonë. U zvoglua? Vesh kur zvoglu shkaj, ha, urzun toke, edhe tash nuk isha ajo që e kopi, asa ajo që keshë me ta dhe me, ta me desë kur janë isi ajo me këtë. A të keshët me njështë kur të rëzohen rrugën e desë? Unë keshë, ke përzë gëzajsha. Edhe keshë, ajo nisi me keshë, janë isa dhonë, tash, oj pësar s'po dija me keshë, me kaj, ta qa me mo me ty, edhe ajo, janë isi me bëhajgore, ta, ju e di, ta, gjithë më do imaginat të diko se u me vesh shtikla, dhe shë pas ke me bo horë. Ja, ja, ty. Për përshëndesim dhe Besartën, është në Chicago, apo në? Po në Chicago. Për përshëndesim dhe gjithë shqiptarë që në atje. Ajo, shumë me mirë dhe shqiptarë përgjësi janë te për mirë. Në Amerikë janë shumë i këpritë. Ku du që unë kam pritë. Jënë fantastike. Pytja e 6, Gjulli Nura. Qëfar e konsideroni tiparin apo karakteristikën tuaj më të mirë? Që kam shumë energji, është gjeja e parë që njerëzve ju bjenë kështu kajherë, njerëzit që janë shumë qetë, unë jam në shtatë e tepërt kajherë, që unë adhuroj këtë tipare që Zoti më ka falë, që kam shumë energji, nëjse faktikisht është genetika, edhe thjesht mu i me thonë që jep shumë dashni, do thotë rrugëve nalëna, për shumë porëzit këtu e parku makinen, a ideali që ishte të parkimi, është ku je bre, për një gjëllë keni, për hajde në kërë, qëllë ma, do thotë, mënyra e komunikimit me njerës që nuk i njofë, po i njofë, u njofën, du thjesht mi afrua dhe mi jep shumë dashni, edhe që ajo është një diqka që njerëzit mund të tujnë, o gjullë, sa shumë dashni jep njerëzve. Pa marë parë se që është thmi, apo i rritur, apo pleq, apo qëfar do situate, për shumë porëzit një makinar deri të rëtë këja. Edhe unë për cilë i pej o albet, edhe nuk e disha kush është, ma bëjke me drita, po unë jam një njëri që s'këshyri fartanash.
Edhe ardhë tek thotë, "Ah, bëm prini fotografi, tha se pe Gjermanisë mor tash, po hajde bre me mua." Cili është emocioni më i mirë që ke përjetu nga një qoftë fans, qoftë dashamirë, nuk e quaj fans, unë e quaj njerëz. Unë dashamirë mendoj që nuk kena fans, se Kosova është shumë e vogël, Shqiptaria është shumë e vogël, na me po të fansa. Ata që dojmë për çato. Unë mendoj që dashamirë që kam, që janë shumë. Unë verës, kush ka kujtimi më i veçantë? Po që kalon për shtypje që ka emocionu. Bobi, ju e dini që unë kam pikën e dobët Bobin. Edhe Bobi ka shoqëni shumë të nalt, do thotë ka njerëz që janë politikës, që janë që kanë arritur, janë dishëm, njerëz ndishëm, njerëz që kanë lexuar. Kanë ndikim tepër të madh edhe ata dy njerëz nuk ja përmendëm se i njehni edhe ju, ishin ulur në një kafe. Edhe për mua mu quhen dy njerëz politikës, njerëz arsimit, njerëz aq të nalt. Në sytë e mi ata janë tepër të nalt si Bobi jam. Mu quhet tre meshku që është Bobi edhe dy shokët e vet në kom, edhe më thon Gjol, faleminderit që na ke zbardh fytyrën, na ke tregu, na që jena të mundu për arsimin e Kosovës me bo për 20 vjet, te ke tregu për 4 muaj Big Brother, çfarë do të thon me kon vetvetja, me punu shumë me veten, me lexu, me mu eduku, mu shkollu edhe mu kon që kjo që je pa filtra. E për mua ju konë diçka që qëtash kërë më kujtojtë, po emocionohëna, sepse ata dy njerëz, Bobi normal që kërë ju më dollë për Big Brother, kërë më të hajdi që i ka jem, ta se krenore më kërë po, se Bobi njëtë vetë kërës më ka thonë jam krenore me ty. E kërë më thaj jam krenore me ty, se na prindet e tonë, që i tarë kërës në atojnë këto në fërë. Edhe të njëtën i këmë thonë, Bob, krit shoqet e mia finlandeze i Boba nona vet i thot jam krenore me ty çdo ditë të dua jam krenore mu kur në jetën son ke thoj jam krenore ku kryj fakultete ku kryj mastera ju më shku në gjithka ju ku marr gjithka ju ku çut gjithka edhe në fund kur son ke thon edhe kur dora pe Big Brotherit kur ju mushën Bobit si të lat edhe un po të dal pe Big Brotherit pe jasaj derës edhe ishin kon Bobi nona edhe u mencionu Bobi edhe pa van ta çika jam tha jam shumë krenore me ty çfarë do të thësh edhe tash po më çoj se është një moment që e kum pritë shumë që një 30 vjetë. Kështë që jam shumë e lumë. Gjulli, pytja fundit. Tran, tran, tran. Tran. Shkojna me pytjen e mëronë. Kush e lën shtëpinë? Pytja është, kush e lën shtëpinë, është Arber Zeka. Gjulli fitoj. Ja u bune shefin dhe... Do, do, e di se i na konë live me Arberin për finalen e Big Brother në ishan... Ku ishanë, në Miami? Ja. Miami kesh, po Miami. Edhe atje ke mëngjes të ju ke not, edhe hinum live me Orbrin, edhe i thash pyetja na bota Orbrin nëse ishe kom me Gjulin në Big Brother kush kish fitu. Thash as nuk vjen shpreh, thash Orbrin e kisha qit javën e dytë. Nëse e la shtëpinë po vetë pat. Pyetja më ron për Gjulin shkon, cila është më e rëndësishme për ju, fitnesi fizik apo ushqimi? Këto nuk punësh me do, sepse të dyja të lidhen me njëra tjetrën. Ti kot ushtron fizikisht nëse se ke ushqimin korrekt. Nëse ti kot ushqesh mirë kur nuk e ke fizikun. Kjo është sikur më thon mendo s'po di kan diçka që nuk ndohen. Shëndeti fizik, shëndeti emocional, shëndeti mental janë diçka që lidhen me njëra tjetrën, por ushqimi është përbërje shumë e madhe për shëndetin e plot të njeriut, sepse sot për shofu që kemi shumë ushqime që janë falsifikume, me shumë bërbërse që janë dëm për trupin tonë, kurse unë për veti kisha pot qef në të ardhmen me pot një katon, ku ja e kam një shpit bardh, të bukur temen, smit e mi edhe kreti kisha bo vedo, të prej salatës e diri të pototet, domatet, kret kam qef, dhe të unë jam shumë fshatare dhe adhuroj që jam fshatare, epse jam city girl për do sene, por shëndeti ushqimi është përbërje shumë e modem e shëndetit fizik të njeriut edhe shëndetit mental. Para se me të falinderu Gjulli, pyetja fundit që kom për Gjullin Urën është në qëfse dhe të ishbo kërkesa për me ribërë edhe një eksperiencë në Big Brother. A i shahi? Për një kusht i shahi. Në Shqipërin, Kosovë si shahi ma. Por... Në Shqipëri po? Jo. Jo se Shqipëria si Kosova, në njëti nivel jena. Oke. One këshahi e vetëmja nëse i këshim redh krejt fitust ose finalist ose aj fenomen që u bo në atë shtetin e vetë, i këshim redh në Hollandë ose në ajë shtetë tjetër, ku këshim full anglisht, edhe ku këshim pot ma shumë lojra për shumë për diturit, botës, politikës, informacionet, shëndetit, gjdo loj temash, jo si të na që s'kishe me kanë me full, se unë s'kum pot me kanë shumë me full. Por definitivisht shahi nëse i këshim redh krejt njerëzit që kanë fitu Big Brotherit e shteteve tyre dhe me krenari shahi me tërku që dhe me thonë një gru shqiptare me diabaz dhe i dikon të misë, unë kam akoma shumë për më punu me vetën, edhe thjeshtë
isha mundu mi bo krenar ke shqiptar në për Evropën dhe për botë. Faleminderit Juli. Ishte knatësi, faleminderit. Mirë të dashur, kthehemi pas pak dhe bëjmë edhe mbylljen e emisionit për sonte. Qëndroni me ne. Mirë të dashur, shumë shpejt erdhëm edhe në minutat e fundit për këtë emision. Duke shpresuar që në ndatë të kënaqur me gjitha që kemi përgatitur për juve, ne lëmë ta kemi javës tjetër në të njëjtin termin e shtun ora 20:10 minuta. Mos harroni na gjeni në rrjetet tona sociale, në Instagram, në Facebook me emrin ZarTK. Gjithashtu, të gjitha emisionet tona, të gjitha intervistat i gjeni në kanalin zyrtar të RTK-s në YouTube, po me të njëjtin emër. Kaq për sonte, e shihemi javës tjetër. Natën e mirë.